Kipërës një mbë dhjet, Që nga momenti aplikimi të Republikës së Kosovës për antarësim në këshilin e Evropës, këj proces për ati një rjetë të sukseshme. Kështu tha në hapje në punimeve të takimit të dytë të grupit koordinues për antarësimin e Republikës së Kosovës në këshilin e Evropës. Zëvëndës Ministri Punve të Jashme dhe Diasporës Kreshnik Ameti, ta se dhe raporti i urizve eminente kanë konfirmuar që sistemi ligjori Republikës së Kosovës është në përputhje me standartit e këshilit e Evropës. Raporti i jurizve eminenti, cili si pas procedurës në fuqi dhe praktikave ka për qëllim të trajtoj nëse sistemi ligjori Republikës e Kosovës është në përputhje me standartit e këshilit e Evropës, e konfirmoj një gjithë të tjilë. Duk e theksuar madjesi në disa qështje, sistemi ligjori Kosovës te kalon standartit ndërkomtare, tha Ameti. Si pas ti ata kanë sistemuar të gjitha përfundimet dhe rekomandimet të dalën nga raporti i urizve eminent dhe të njëta do t'i diskutojnë. Në adresimin e saj para përfacuzve të institucionave të Kosovës, në nënkryetarja e kuvandit Saranda Bogujevci, ta se në asamblin parlamentarit të kies, dominon një atmosferë mjaft pozitive. Nuk asë një dilemë që Kosova me do mos duhet të jetë pjesë e këshilit e Evropës. Në kam betur pjesa përfundimtare dhe kemi ende shumë punë, jemi në rrugën e mirë, kemi me të vërtet për kraje të madhe, që ta përmbyllim këtë proces është prehur Bogojevci.